Amarsi un po. Një komedi e vrullshme që i dedikohet dashurisë ngjitet në skenën e teatrit eksperimental nga mbrëmja e 28 marsit. 1 milion euro për dashni do të rrëmbej publikun në situata të këndshme, në pikpyetje ekzistenciale e në kredhje të pafund me dashurie që nisin krejt papritur. Lizën dhe Fabion i takon një gabim bankar, ndonë se dy tipa të rësisht të ndryshëm. Mes personazheve lindin shkëndijat e dashurisë fuqisë pafundme. Vetë ajo që ka transmeton pjesa, përkundrazi, është dashuria. Ajo që ka i bashkon njerëzit në njerë një ëndër të tyre që nuk e kanë realizuar deri në jetët konkrete. Personazhi që luaj unë është një punonjës banke dhe një vajzë e cila nuk është realizuar një jetë në saj, të cilët dëshira për të ndërtuar një jetë e ndryshme nga kjo që kanë realia dhe që nuk u pëlqen, i bën të dashurohen shumë me njëri tjetrin. Është hera parë që un kam një personazh që është gjatë gjithkohës në skenë. Kam emocione, por është edhe ajo ndjenja që mezi po e prisja. Eliza është një personazh që bën punë për të mbijetuar. Është një vajzë e çrregullt, ka një jetë private po të çrregullt derisa vjen ai. Shfaqja prek jo vetëm sublime dashuri, por e fton shijuesin e teatrit në një botë të thellë refleksioni për veten tjetrin, për kohën e realitetin e sotëm. Gjithë Shqipëria shqiptare në pjesën e saj dërmuese, jo gjitha, por pjesa më e madhe e saj është pikërisht rend mas kësaj të famshmes pasurisë, sukseset. Materializmi nuk është asgjë në krahasim me dashurinë. Është nder sinqerisht që t'luaj me Nerin. Dyshe aktorëve Neritan Liçaj dhe Ketiona Pesnikaj premtojnë mbrëmje të mbushura me humor. Komedia do të ngjitet në skenë për 4 net deri më datë 31 mars.